Ania, patrulluese herojes bregdetare Visali e nisur nga Shqipria, mbëriti pas ditën e nëndë mëdjetë në Bari, ku ktheu 12 emigrantët që qëndruan 3 dit në qendrën e pritjes në Gjadër. Emigrantët të cilët ishin pjesë e një grupi fillimish prej 16 personash, u transferuan për Senin Itali, pas vendimit të gjykatës së Romës, e cila nuk vurin në dukje pale i e shëndrimit të tyre në strukturën kretere të kryuar në bastë të marveshjes mes Italis dhe Shqipris, si pas agjensis italiane të lajmeve ANSA. Emigrantët të cilë të vendosë në qender të azil kërkuesve në bari, ishën të friksuar dhe të tronditur. Ata kanë frikë të flasin me njëri tjetrin sepse kanë frikë se gjdo gjithë që thonë mund të rezikoj rrugën e tyre ligjore dhe qëndrimin e tyre në Itali, shkruan ansa. Qeveria italiane do të sjenë një tjetër grup azil në shëngjin gjatë javës. Kryeministja italiane Meloni duket se nuk do të tërhiqet dhe pas vendimit të gjykatës italiane, si pas të cilit si edhe atyre në kampet e ngritura në Shqipri është e pavlefshme. Gazeta italiane La Repubblica thekson se Meloni nuk do të tërhiqet nga marveshja dhe do të vjoj me operacion e drejtë shëngjinit. Një tjetër anje do të vitë mërkurën dhe të ejten me azil kërkues të tjerë si pas La Repubblica, e cila nuk specifikon më shumë as nërmin e mundshëm dhe as ditën e saktë. Meloni tha se vendimi gjykatës do e detyroj qeverin italiane dhe gjej zidjet e tjera, ndërsa Ministri sa i brendshëm ka njoftuar se do të apeloj vendimin e gjykatës e Romës në shkallë të tjera të gjysorit.